kur të kthejeni të ata, ata do t'ju kërkojnë falje, thua një, mosu arsuetoni, në nuk ju besojmë, për gjenjen juaj në ka njoftuar Allahu, dhe tuaj do t'a shoh Allahu dhe i dirguar i ti, e pastaj ju do të kthejeni të aji, që i di të fshehtat dhe të dukshmet, e aji do t'ju lajmëroj për atë të që keni vepruar. Ata do t'ju betohën në Allahun, kur të këthejni të ata, për të mos i qortuar, ju pra hiqë në tyre ata janë të ndyrë, e vendi i tyre do të jetë gjehenemi, shpërblim për atë që fituan. Ata ju betohen juve që të jeni të kënachur ndaj tyre, e nëse ju shprehni kënaci, Allahu nuk është të kënachur me popullin e patur pëshëm. Arabët beduin janë të pajisur me mohim e hipokrizim të fort, dhe janë më të përshtatshëm për të mos i njohur dispozitat që i asbriti të dërguar të ti, Allahu. Allahu i ditë qështjet, a i është i urtë. Ka disa beduin që për atë që e jep e konsideron si të dështuar dhe presin këthesa kunder jush. Kunder tyre e ardhë një qofte keqe, Allahu dhe gjonë di. Po, ka edhe disa nga beduinet që besojnë Allahun dhe botën tjetër, dhe atë që i japin e konsiderojnë afrim të Allahu dhe bekim të i dërguari. Veni re, ato janë afrime të Allahu për ta e Allahu do t'i përfshi në mëshirën e ti. Allahu falë dhe është mëshiruas. Allahu është i knachur me të hershmi të parë prej muhajgjireve, migruasve dhe prej ensarëve, vendasve, ndihmetarë, dhe prej atyre që i pasuan ata me punë të mira, e edhe ata janë të kënaqur ndaj ti. Atyre u ka përgatitur xhenete në të cilët rrjedhin lumej, ku do të jenë për jetë të pasosur, e ky është fitimi i madh. Edhe rreth jush ka beduin që janë hipokrit, e edhe nga banorët e Medinës që janë përcaktuar për hipokrizi. Ti nuk i di ata, ne i dimë ata do t'i dënojmë dy herë, pastaj shtyje në dënimin e madhë. Ka edhe të tjerë që i kanë pranuar më katët e veta, ata përzien vepra të mira, e edhe të tjera të këqia, atyre do t'u afal Allahu, se a i i falë ati që pëndohet e më shiron atë që përmirsohet. Merë prej pasurisë të tyre, të atyre që pranuan gabimin, lëmosh që ti pastrosh me të dhe të shtosh të mirat, dhe njëkosisht lutu për ta, se lutja jote është qetsim për ta. Allahu dëgjon dhe she. A nuk e ditën ata, se Allahu është aji që pranon pendimin e robëve të vetë, pranon lëmoshat, dhe se vetëm Allahu është aji që shumë pranon pendimin dhe është më shiruës. Dhe thuaj dhe proni, Allahu do të shof veprën tuaj dhe i dërguar i ti e besimtarët e më vonë do të këthejeni të njohëtësi i të fshetës dhe të dukshmes e do të njoftoj për atë që vepruat. Ka edhe të tjerë që janë duke pritur urdhërin e Allahut, a do t'i dënoj apo do t'i falë pas pendimit. Allahu e di gjenjen e tyre dhe di që me ta. Ga hipokritët më të shëmtuarit janë edhe ata që ndërtuan gjami sheri, mos besimi e përqarjere mes besimtarve dhe thtuan në pritje solemne atë që më par kishtë e luftuar kundër Allahut dhe të dërguarit të ti. Ata do të dëbohen, ne nuk kemi pasur tjetër qëlim vetëm për të mirë, po Allahu dëshmoj se ata vërtet janë rënacak. Ti mos u fala ty kurë, një gjami e cila prej ditës e parë është themeluar në respekt ndaj Allahut, pa hile, është më e drejtë të falesh në të, aty ka bura që dëshirojnë të pastrohen mirë e Allahu i do të pastrit. A është më i mirë a i që ndërtesën e vetë e themeloi në devet shmeri dhe në kënacit Allahut, apo a që ndërtesën e vetë e themeloi buz të shembur e bashkë me të, bje në zgjarin e gjehenemit. Allahu nuk i odhëzon njerëzit zullum qarë. Dërtesa e tyre të cilën e ndërtuan ata e që shembi pejgamberi, vazhdimish do tjetë mlef në zemrat e tyre, pos nëse pëlcasin zemrat e tyre, Allahu di është i urtë. Allahu bleu prej besimtarëve shpirtrat dhe pasurin e tyre me gjennet, luftojnë në rrugun e Allahut mbysin dhe mbyten. Allahu dha premtim të cilën e vërtetojnë në Tevrat, i Injil e Kur'an. E kush është më zbatues i sigurt i premtimit të vetë se Allahu? Pra, zonjë që zonjë tregtisë që bëhet me të, ky është suksesi i madh. Të xhenetit janë edhe ata që pendohen, ata që sinqerisht adhurojnë, ata që falenderojnë, Ata që agjerojnë, ata që bëjnë ruku, që bëjnë seshte, që urdhërojnë për të mira e ndalojnë nga të këqijat, edhe përmbushin dispozitat e Allahut, pra përgëzoj besimtarët. Nuk është e drejt për pejgamberin e asë për besimtarët të kërkojnë falje për idhujtarët edhe nëse janë të afert të tyre, pasi që ta kjentë qartë se me të vërtet ata idhujtarët, janë banuas të gjehenemit. Edhe lutja e Ibrahimit për babajin e vetë nuk ishte tjetër pos për shkak të një premtimi që ja pat premtuar ati, e kur ju bë e qartë sa i ishte armikja Allahut u largua prej ti. Ska dyshim, Ibrahimi ishte shumë indjeshëm dhe i but. Allahu nuk e hum një popull pasi që ta ketë u dhëzuar atë, para se t'ju sqaroj atyre se për çka duhet ruajtur. Allahu është i gjithdijshëm për secilin send. S'ka dyshim se sundimi i qeve e i tokës është i Allahut. Ai jep jetë të vdekje e ju përveç Allahut nuk keni për tjetër. Allahu i afali pejgamberit edhe muhaxhirëve edhe ensarve, të cilët në çastin e vështirë shkuan pas tij kur nga vështërsit zemrat e një grupi nga ta gati u lekundën, por a i u afali i stabilizoi zemrat e atyre. Vërtet, a i është i but i më shishëm dhe tyre. A i u fali edhe atyre të treve të cileve ju pat shtyr aqë pranimi i pendimit sa që toka u bëhe ngush për ta, për kundër gjerësisë saj, Kur unë edhe shpirtrat e tyre sa që u bindun se nuk ka strehim prej Allahut tjetër ku poste a i. Prandaj edhe atyre u afali a i, në mënyrë që të pendohen. Allahu pranon pendimin se është më shiruës. O ju që besuat, ta keni në kujdes Allahun dhe të jeni me atët drejtit. Nuk ishte me vend për banorët e Medinesë, e as për ata që ishin rrët tyre nga beduinet, të ngelin pashkuar, pas të dërguarit të Allahut, as të kursen vetin e tyre da i vetës e ti, pejgamberit. Nuk ishte me vend nga se, ata nuk i godet as etja, as lodhja, as uria kur janë në rrugën e Allahut, dhe nuk shkelin do një vend që i hidron mos besimtaret, dhe nuk arin kunder armikut, qka do qotë, bytje, robërim të tyre, ose nga njimit ta, vetëm se të gjitha ato du të evidentohen atyre si vepër e mirë, shpërbluese. Allahu nuk u ahum shpërblimin dhe primireve, dhe nuk japin kontribut të vogull ose të madhë, nuk ka përcen në një lumë, e që të mos u shenohet për shpërblim atyre, për të shpërbluer Allahu më sëmiri atë që vepruan nuk është e nevojshme të dalin në luft të gjithë besimtarët, e përse nga shdo grumbull i tyre të mos shkojnë një grup për të aftësuar në dityrin fetare, për të mësuar popullin e vetë kur të kthejet të ata, në mënyrë që ata të kuptojnë e të ruhen. O ju që besuat, luftoni jo besimtarët që i kene afer jush, e le të ndinë për jush grushtën e fort kundër tyre, e dinë se Allahu është me të devotshmit. E kur zbret ndonjë kaptin, ka prej tyre që thonë, cilit prej jush u ashtoi kjo besim, sa u përket atyre që besuan, atyre u shtohet besimi dhe gëzohen për të. E sa u përket atyre që kanë sëmundje në zemrat e tyre, ajo, zbritja e kaptinës, dytësisë së të tyre u shtohen dytësi dhe ata vdesin si jo besimtarë a nuk e shojnë ata se për çdo vit sprovohen një herë apo dy herë e përsëri nuk pendohen e as nuk marrin mësim. E kur zbren ndonjë kaptin për turpësinë e tyre, ata shikojnë njëri tjetrin e thonë mes vete, a ju pa ndo kush ju e pas taj largohen. Allahu prapësoj zemrat e tyre nga se ishin popull që nuk kuptonte juve ju erdi i dirguar nga loj juaj, ati i dhia rënd për vojtje tuaja, sepse është lakmua si rrugës të drejt për ju, është i ndishëm dhe i mëshishëm për besimtarët. Po nëse ata refuzojnë, atë që u asjedh, atëherë thuaj, Allahu është për mua mjaftë, s'ka të adhëruar posti, vetëm të aji jam bështetur, e aji është zot i arshit të malë. Me emrin në Allahut, më shiruosit, më shirëbërësit. Elif, Lam, Ra, këto janë ajetet e librit të pacenueshëm. A ishte që për njerëzit që ne, një njeriu nga mesi i tyre, i thamë, të rhiqja u vretje njerëzve, kurse ata që besuan, gëzoi se me të vërtet kanë pozit të lartë të zoti i tyre. E ata që nuk besuan, thamë, s'ka dyshim, kjo është një magji e vërtet. Vërtet, Zotë juaj është Allahu, i cili kryoj i e tokën, brenda gjasht ditësh, e pastaj qëndrojnë bja arshin. A e regulon gjendjen, dërmjetësues nuk do të ketë, vetëm po që lejon a Ky, madhëria e ti, është Allahu, Zotë juaj, pra, adhërojnë atë, a nuk merë një mësim, Këthimi të gjithë juve është a i, premtimi Allahut është i vërtet. A e fidoj i kryimin e pastaj e përsërit atë për të shpërbluer me të drejt ata që besuan dhe bën vepra të mira. E për ata që më huan, ka pije të val dhe dënim të dhemshëm për shkak se ata më honin. A e bëri djedhin shëndritës e hënën drit dhe asaj hënën i atësaktoj i fazat që ta dini numër në viteve dhe logarin. Allahu nuk kryoj këtë për tjetër pos me qëlim të caktuar. Aji i asharon argumentet një popull që këpton. Në ndërimin e natës e të ditës dhe në qka kryoj Allahu në qej e në tokë, vërtet ka fakte për njerëzit që kanë droj. Ata që nuk presin takimin tonë, që janë të knaqur me jetën e dynjas dhe kanë gjetur prehtëje në të dhe ata që janë indiferent ndaj argumenteve tona vendi për të tillët është zjarri për shkak të asaj që punuan e ata që besuan dhe bën vepra të mira Zoti i tyre për shkak të besimit të tyre i ulëzon në xhenete të beqesme në të cilët rrjedhin lumej lutja e tyre aty është, i lartë o jo Allah e përshëndetja e tyre është, selam dhe lutja e fundit e tyre, falendërimi i qoftë Allahut, Zotit të botëve. Sikur Allahu të ashtë të njerëzve pranimin e kërkesës për të keqen, ashtu si e pranon shpejtimin e kërkesës për të miren, atyre du të përfundon të afati i vdekjes. Po ne ata që nuk janë të bindur se do të vinë para nesh, i lëm të bredhin në mashtrimet e tyre. E kur një e godet dëmi, a i në lutë qof ullur ose në këmbë, e kur ne i alargojmë të keqen, a i si kurse të mos në ishte ullur fare për dëmin që e pat goditur. Kështu, kriminelleve u duket mirë ajo që veprojnë ne kemi shkatruar gjenerata para jush, o i dhujtar, pse nuk besonin, edhe pse të dërguarit u erdhen me argumentit të qarta, kështu shpërblejmë në njerëzit kriminel. Pastaj, juve ju bëm zëvensuas pas tyre në tokë për t'ju parë si do të veproni. Dhe kur atyre u ledzohen ajetet tona të qarta, ata që nuk besojnë takimin tonë, rinjalljen, thonë, sidhna një kurant tjetër, ose ndryshoje këtë, thuaj, mua nuk më takon që të ndryshoj vetë, unë për cjedi vetëm atë që më shpadhet, unë nëse kundrështoj zotit tim i friksojmë dënimit të një ditës të madhe. Thuaj, si kur të kishte dashur Allahu, unë nuk do të akisha ledzuar juve atë, as nuk u kisha njoftuar me të. Unë, para ti, kam jetuar në mesin tuaj, as nuk kam ditur, as nuk kam ledzuar, a nuk me ndoni. A kam më mizor se a i që shpif ndaj Allahut gënjeshtër ose për faktet e ti. Më katarët, vërtet, s'kan për të shpëtuar. A ta, posë Allahut, adhrojnë shdo gjë që nuk bën as dobi, e thonë. Këta janë dërmjetësuasit tante Allahu. Thuaj, apo informoni Allahun me diçka që aji nuk e di se çka në qej dhe në tokë. I pastër është madhëria ti nga jo që i shoqërojnë. Njerëzit nuk ishën tjetër postë një feje e u përçanë, e sikur të mos ishte caktimi hershëm nga Zoti Ytë do të përfundohej me dënim me styre për atë që ishin të përqarë. Dhe thonin, përse nuk i vjen ati Muhammedit do një mrekulin nga zoti i ti, po ti thuaj, e fshejt është që ështje vete Allahut, a i si edhe mrekuli, prandaj ju pritni se edhe unë së bashku me ju po presë. E kur ne u adhurojmë njerëzve më shiren, pasi ti ketë goditur e keqja, skamja kur që ata u bëjnë hilja argumenteve tona. Thuaj, Allahu është më i shpejti në ndëshkim, s'ka dushim, për s'jësit tan, me laiket, registrojnë atë që pëthur një. Aji, Allahu, u abërit të mundshëm u dhëtimin e toke në detë, deri kur jeni në anije që lëndrojnë me ta, me ullëtarët, me antë një ere të letë dhe janë të ljumëtur me të, me erën e letë i beh një ere fort dhe nga të gjitha anët rrethon nga valet dhe bindën se janë shkatruar, e lusin Allahun pa farë për të idhujve duke thënë. Nëse në shpëton nga kjo katastrofë, ne do të jemi gjithë një falendrues. E kur a i, Allahu, i shpëtoj ata, ja, ata veprojnë mbrapsh në tokë, pa arsyeja. O ju njerëz krye në qësia juaj është vetëm kundër vetës suaj, është të përjetimi jetës së kësaj bote, pastaj këthimi juaj është e ne, e ne ju shpëblejm për veprime tuaja. Shembuli jetës së kësaj bote është si një shiu që i kemi zbritu nga qedhi, e me anën e të cilit gëshetohen bimet e tokës, bin dhe shpeshtohen të gjitha dhojet, pre nga han njerëz të kafshet deri kur toka të ketë marrë stolinë e vetë dhe të jetë zbukuruar me bim, pemë, e behar, e banorët e saj të mendojnë se janë të zotët e saj, e asaj i vjen urdhër ynë, natën ose ditën, ne e bëjmë atë të mbjedhat të korur si kurse të mos e të e dje. Kështu ne usë qarojnë faktet njerëzve që mendojnë. Allahu thëret për në gjennetë, dhe atë që do e vë në rrug të drejtë. Atyre që bëjnë vepra të mira, u takon e mira gjeneti, edhe më tepër e shohin Allahun. Fytyrat e tyre nuk i mbulon pluhuri i zi as në çmimi. Ata janë banuar të xhenetit, aty janë përgjithmonë. E ata që bën të këqija, dënimi i së keqes është aq sa është ajo ata imbulon mbulon poshtërimi. Ata nuk mund t'i mbroj kush nga Allahu, fytyrat e tyre, por si ti kisht e mbuluar do një cop e erët e natës. Ata janë banuas të përjetë të zjarit. A të dit i të bojmë të gjithë, dërkaq atyre që i kanë bërë shok Allahut u themi, rrinin e vendin tuaj, ju dhe idhujt tuaj, në ndajmë ata, e idhujt e tyre u thonë, ju nuk në adhruat ne. Allahu në mjafton si dëshmuas mes nesh e jush, kështu u thonë idhujt idhujtarve. Ne nuk dim gjë për adhurimin tuaj ndaj nesh. Ne nuk dëgjojmë, nuk shohim e nuk kuptojmë. Aty në atë vend, se cilin njeri provohet me atë që e ka bërë më parë, dhe kthehen te Allahu Sundimtari i tyre i vërtet dhe humb shkon huq prej tyre ajo që trillonin se do të bëjnë shefat. Thuaj, kush ju furnizon me ushqim nga qiell dhe e toka, kush e ka në dorë të dëgjuarit e të pamët, tuaj, kush nxjerr të gjallën nga i vdekuri e kush nxjerr të vdekurin nga i gjalli, kush rregullon çdo çështje, ata do të, të thonë Allahu. Ti thuaj, a nuk friksoni dënimit. E ky është Allahu, Zoti juaj i vërtet, pas të vërtetës nuk ka tjetër pos iluzione, e si po i aktheni shpinën të vërtetës. Kështu është pra vendimi i Zotit tëndë kundër të shfrenuarve pëse ata nuk besojnë. Thuaj, a ka pre idhujve tuaj do kush që ta filloj kriimin e mandej atë pas dhekjes të rikthej. Thuaj, Allahu e njës kriimin dhe sërish e rikthen, si i largoni pra së vërtetës. Thuaj, a ka ndo kush për idhujve tuaj, që ndonjët të humbur të adretoj në rrugën e drejtë? Thuaj, vetëm Allahu u dhezonë të vërtetën. Atëher pra, a është më e drejtë të shkotë pas tië, që u dhëzon në rrugën e drejt, apo pas ti që nuk u dhëzon, sepse nuk mund të u dhëzoj as vetë vetën, vetëm nëse prej dikuj tjetër u dhëzohet. Që është me ju, si gjukoni? Shumica e tyre nuk përkojnë tjetër po sypozim, e sypozimi nuk është as gjëndaj të vërtetës. Allahu di shumë mirë për atë që punojnë. Nuk është e logjikshme të mendohet se ky Kur'an është i treduar prej dikujt pos Allahut, por është vërtetuas e asaj shpadhjes që ishte më parë të së qaruas e komentuas i librit. Nuk ka farë dyshimi se është izbritur nga zoti i botëve. Për kundër kësaj, ata i dhujtarët, thonë se atë e triloja i, Muhammedi, ti thuaj, Sjedhë në pra ju një kaptin të njashme me këtë, ma dje, thirë një këtë doni në ndih, posa Allahut, po që se jeni të drejt në atë që thoni. Por ja, ata përgënjështruan atë, kuranin, pa e kuptuar dhe pa ju ardu shpejgimi ti. Po kështu, gënjenin edhe ata që ishin më përpara, shiko se si ishte përfundimi i zullumqarve ka prej tyre të të cilët u dërgua Muhammedi, që e besojnë atë kuranin, e ka prej tyre edhe asish që atë nuk e besojnë. Zoti i njeh më së miri kokfortit. Po nëse ata të përgënjështruan ty, thuaj, mua më takon shpërblimi nga dhe pra juaj, ju nuk përgjigjeni për atë që bëj unë, as për atë që bëni ju. Ka pre tyre që të dëgjojnë, kur lexon për formalisht. A mund të bësh të shurdhëtin të dëgjoj edhe kur ata nuk kuptojnë? Ka prej tyre që të shikon ty duke se po të shikon. A mund të odhëzosh ti të verberin kur ata nuk shohin të vërtetën? Allahu nuk u bën asgjë të padrejt njerëzve, por ata i bëjnë të padrejt vetës e tyre. Për kujtoj, ditën kur i të bojnë ata, atyre o duket, si kur nuk qëndruan në dynja, vetëm një moment të ditës, atëher njëhen me zvete. E vërtet, kanë dështuar ata që nuk besuan këtë prezencë para Allahut edhe nuk gjetën udhën e drejtë. Nëse ta bëjmë të mundshme të shojsh diçka nga dënimi që u premtuam atyre mirë, ose ta marim shpirtin ty kurse ti nuk shetë e ardhme e tyre është vetëm të ne. Allahu është të shmua asaj që punojnë. Se cili popull kishte të dërguar në vetë, e kur u vinti i dërguar i tyre, bëhe i gjukimi i drejtë mes tyre, atyre nuk u bëhet pa drejtësi. A thonë, kur do të jetë kjë premtim, dënim, nëse jeni të drejtë që ka thoni? Thuaj, unë nuk mund të sjedh vetësime, as dëm, as dobi, posa të që dëshiron Allahu. Zhdo popull ka fatin e caktuar, e kur të vi a fati i tyre, ata nuk mund të avonojnë as për një moment as të ngutin. Thuaj, më tregoni nëse u vjen dënimi i ti natën ose ditën, e qka ishtë e në të ngutin për të kriminelletë. A pasi që të ndodhë dënimi, do të besoni atë, a tani, po besoni, e ju ishit ata që kërkoni të vi më shpejt. Më vonë në ditën e kiametit, atyre që bën zulum u thuhet, shioni dënimin e përjetëshëm, mos jeni dënuar më shumë se që keni merituar. E ata kërkojnë të tregosh, e do të thonë, a është e vërtet ajo që thua për dënim. Thuaj, po, pasha zotin tim, ajo është mëse e vërtet dhe ju nuk do të mund të apengoni kurse si. Se cilin njeri që ka dëmtuar veten duke mos besuar, po të ishte e ti zdo gjë që egziston në tok, a do të flion të atë për të shpëtuar. E kure shojnë dënimin, ata fshejnë dëshprimin, gautia. Atëherë, bëhet gjykimi drejt drejtë mes tyre, nuk u bëhet pa drejt. Vini re, nuk ka dyshim se gjithë që gjendet në qiej e në tokë është e Allahut. Kini kujdes, premtimi Allahut është mëse i vërtet, por shumice e tyre nuk e din. A i je pjetë dhe vdekje dhe vetëm të a i do të ktheheni. O ju njerëz, juve ju erdi nga zoti juaj këshida Kurani dhe shërimi asaj që gjendet në krachrorët tuaj në zemra edhe ullzim e mëshirë për besimtarët. Tuaj, vetëm mirësi se Allahut dhe mëshirës e ti leti gëzohen, se është shumë më e dobishme se ajo që grumbullojnë ata. Tuaj, më thuani atë që Allahu ju dha si ushqim të lejuar, e ju nga i diçka bët të ndaluar e diçka të lejuar. Thuaj, a ju lejoj Allahu ju ose ju i shpifni Allahut? Po qfar është mendimi atyre që shpifin Allahut për ditën e kiametit? Allahu është dëruas i madhën dhe njerëzve, por shumit se atyre nuk falendrojnë. Ti nuk angazhojsh me asnjë qështje, nuk lezon nga i pjesë nga kurani, dhe nuk bëni ndonjë vepër, vetëm se ne jemi prezentua tuaj, kur ju ndërmeni atë. Zotit tënd nuk mund t'i fshijet as në tokë e as në qedhë, as sa grimsa e as me e vogël se ajo e as me ma e madhe, por vetëm sa është evidentuar në librin e sigurt. Ta keni të ditur se të dashurit e Allahut e vliat nuk kanë frikë në botën tjetër, as kur farë brengosje. Ata janë ata të cilët besuan dhe ishin të ruajtur. Atyre u jepen myshde në jetën e dynjas, në qastin e vdekjes dhe në jetën tjetër për shpëtim në gjennet. Premtimet e Allahut nuk mund të pësojnë dërshim, e a i është sukses i malë. Po ty të mundojnë të njët e tyre, e tërfuqia dhe nga njimi takon vetëm Allahut, A i dëgjon dhe i ditë të gjitha. Ta keni të ditur se gjithshka që është në qije në tokë, janë në pushtetin Allahut, pra edhe i dhujtarët. E ata që pos Allahut adhrojnë, në të vërtet nuk janë ka pasojnë zota, ata nuk janë ka pasojnë tjetër pos supozimeve, dhe nuk janë tjetër vetëm se gënjëjnë. A i, Allahu, bëri për ju natën, që në te të pushoni e ditën të ndritshme të shihni. Në këtë që bëri, vërtet ka argumente për një popull që dëgjon. Pas të gjitha argumenteve, ata, jo besimtarët, thanë, Allahu ka fëmi, larkë asaj është Allahu, a i s'ka nevoj, e ti është qka në qiej dhe qka në tokë, ju nuk kene argumente për këtë që ta thoni, a thoni për Allahun që ka nuk dini. Thuaj, ata që të rdojnë gënjeshtë për Allahun nuk kanë për të shpëtuar. Ata kanë një përjetim në dynja, pastaj këthimi i tyre është vetëm të ne, e ne do të bëjmë që ata të shiojnë dënimin e dhemshëm për shkak se nuk besonin. Ledzoja tyre në gjarjen e nuhut, kur i tha popullit të vetë. O populli im, nëse u vjen rënd qëndrimi im në mesin tuaj, për kujtimet e mia me ajetet Allahut, e unë ju kam bështetur vetëm Allahut, ju vendosni për qëllimin tuaj, thinin ndim dhe zotat tuaj, e mos e mbani fshet, dhe zbatoni atë kundër meje e mos pritni. E nëse prapësoni nga mësimet e mija, unë nuk u kërkojnë dhe një shpërblim, se shpërblimi im është vetëm prej Allahut. Unë jam i dhuruar të jam njëri prej muslimaneve. E ata, populli ti, e konsideruan atë rëna cak, e ne e shpëtuam atë dhe ata që ishim bashkë në anije dhe i dham që ata të jenë pasardhës zëvencuës, kurse ata që përgënjështruan ajetet tona i përmbytëm. Shih pra, si ishte fundi i gënjështarve. Mandej, pas ti, dërguam të dërguar të popojt e tyre, të cilët erdhen dhe usollën atyre argumentet të forta, por ata nuk i besuan asaj, të cilën më par e kishim përgënjështruar. Kështu, pra u vullosim zemrat atyre që kalojnë kufit. Pastaj, pre tyre dërguam Musajnë dhe Harunin me argumentet tona, të faraoni dhe paria e rrethit të ti, por ata paracitën kërë e lartësi pse ishte popull që bënde krime. E kur u herdhe atyre e vërteta e sigur nga ne, ata thanë, kjo nuk është tjetër pos magjie qartë. Musai tha, atë vërtetës i thoni magji, a magji është kjo, magjistaret nuk shpëtojnë. Ata thanë, mos erdhe të në largosh nga joë, feja që e gjetën të prindëri tanë për t'ju mbetur ju dyve malështia në tokë, po ne nuk u besojmë juve dyve. Faraoni tha, silë më një mua të gjithë magjistarët e aftë. E kur erdhen magjistarët, Musa ju tha, hidhë një qkeni për të hedhur. E kur i hodhen ata, Musa ju tha, kjo që e solët ju tashë vërtet është magji. Po Allahu do të azgjësoj këtë, sepse Allahu nuk e përkrah veprën e të prishurve. Dhe me argumentet e veta, Allahu e fuqizon të vërtetën, do nëse e uren të pabeset. Duke pasur frikë nga faraoni dhe nga rethi i ti se do t'i torturojnë, Musajt nuk i besoj i kush pos një pjeset të pasardhësve të popullit të ti. Vërtet, faraoni ishte mbizotrues në tokë dhe a i ishte prej shkatërimtarve. Musa i tha, o populli im, nëse i keni besuar Allahut, vetëm ati mbështetuni, nëse jeni të dorëzuar vendimit të ti. Ata ju përgjegjen duke i thënë, Allahut ju kemi bështetur, zoti ynë, mos i mundësop popullit mizor të nësë provojë dhe me mëshiren tënde në shpëto prej popullit jo besimtar. Ne i tham musajt dhe vëllajt të ti të bëni vend në Egjipt popullit tuaj, shtëpit tuaja të bëni faltore e të falin namazin regullisht. Ti, musa, përgëzoj i besimtarët. Musa i tha, Zoti ynë, ti i kje dhen faraonit dhe parisë ti mjetët të përjetimit dhe pasurin në jetën e kësaj bote, ashtu që o Zotë ynë po i largojnë njerëzit për rrugës tënde. Zotë i ynë, shduke pasurin e tyre, shtrëngojnë zemrat e tyre e të mos besojnë deri sa të shjojnë dënimin e idhët. A i, Allahu, tha, lutja juaj është pranuar, prandaj, ju të dy që ashtu si jeni e mos ndisht një rrugën e atyre që nuk dinë. Ne i ka përcujem beni Israelit për te ditit, e faraoni dhe ushtrija ti i ndoqi mizorisht dhe armiqësisht, derisa e përfshiu atë përmbysja. A i tha, besova se nuk ka zot tjetër posa ti që i besuan beni Israelit, edhe un jam nga muslimanët. Ti tani beson, ndërsa ma parë kundërshtove dhe ishe njëri për shkatruesve. Sot po të shpëtojmë ty, po të nxjerrim prej detit me trupin tënd të vdekur, që të shërbesh si argument për ata që vijnë pas teje. Vërtet ekziston një shumicë njerëzish që nuk humbtojnë argumentet tona. Në të vërtetë, ne i vendosëm Beni Israilit pas shkatrimit të armiqve të tyre në një vend të mirë, i fërnëzuam ata me ushqime të dobishme dhe nuk ishën të përqarë rëth fez, vetëm pasi që u erë dhe atyre dituria të vrati. Zoti ytë do të gjykoj me së tyre në ditën e kiametit, për atë që ishin përqarë. Po, fjala vjen, nëse e në dyshim për këtë që të zbritëm ty, për nxarjet e pejgamberve, atëherë pyjet ata që lezojnë librin para teje. Ty të erdhin nga zoti ytë e vërteta, pra, mosu bë pre atyre që dyshojnë dhe mos u bë për atyre që përgënjështrua argumentet e Allahut e të bësh nga të dështuarit. Kundër atyre për të cilet ka përfunduar caktimi i Zotit tënd, ata nuk besojnë. Edhe si kur të kishin paracitur atyre zhdolloj argumenti, ata nuk besojnë dheri sa të shojnë dënimin e rëndë. Përse nuk pati vend banim që të ketë besuar e besimi i ti tij të ketë ndihmuar në shpëtim pos popullit të Yunusit që pasi që besoi ne larguam prej tyre dënimin shëmtues në jetën e kësaj bote dhe i lejuam të jetojnë deri në një afat si të caktuar sikur të kishte dashur Zoti i yt do t'i besonin çka janë në tokë që të gjithë Ati do t'i detyrosh njerëzit të bën besimtarë. Nuk është e mundër për asë një njeri të besoj ndryshe dryshe, pos me ndihme në Allahut, e dënimin u jepa tyre që nuk mendojnë. Thuaj, vështroni me vëmendje që ka në nga argumentet në qiej e në tokë, po argumentet dhe qortimet nuk bëjnë dobi nda një popull që nuk beson. A janë duke pritur tjetër fat pos ditët e zeza, si të atyre që egzistonin par atyre. Thuaj, prit një pra, se edhe unë bashkë me ju po pres. E ne, pastaj, ishpëtojmë të dërguarit tanë edhe ata që besuan, Ja kështu është dhe jona të ishpëtojmë besimtarët. Thuaj, o ju njerës, nëse ju dyshoni në fen time, unë nuk adhëroj atë që ju i adhëroni posë Allahutë por adhuroj Allahun që ju jep vdekjen ashtu si u ka dhënë jetën dhe jam i urdhëruar të jem besimtar i Zotit një. Dhe jam i urdhëruar për qëndrohu me tërë qënjen tënde në fene drejt e mos bë nga i dhujtarët. Dhe mos lut tjetër kë pos Allahut, ndonjë idhul që nuk të sjell as dobi as dëm, e nëse bën atë, dije se i ke bërë pa drejt vet vetës. Nëse Allahu të provon me ndonjë të keqe, atë s'mund të alargoj kush posti, po nëse dëshiron të jap ndonjë të mirë, s'ka kush që mund të pengoj dhuntin e ti. E shë me të, atë që do nga robët e ti, a i falë dhe më shëron shumë. Thuaj, o ju njerës juve ju erdhe e vërteta nga zoti juaj, e kush mer rrugën e drejt, a i ka vetëm për vetën e vetë, dësa kush e mer të shtrembëren, a i e ka humbur vetën. Unë nuk jam roje juaj. Ti es pasasaj që të shpadhet dhe bëhu i durueshëm, dirisa Allahu të gjukoj. A i është mëj miri të gjykatësve. Me emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Elif, Lam, Ra. Ky është libër, ajetet e të cilit janë radhitur në mënyrë të përsosur njëkohësisht, edhe shkoqitur nga i dishmi i të gjitha çështjeve në hollësi. Së të mos adhëroni tjetër përveç Allahut, unë jam dërguar nga i qortuas e përgëzuas për ju. E të kërkoni falje zotit tuaj dhe pendohuni, ktheuni të aji, se aji do të ju mundsoj për të mira në këtë jet, deri në një afat të caktuar dhe shdo punë miri i jep shpërblimin e merituar. Në qoftë se refuzojnë të kërkojnë falje, unë pra kam fri për ju dënimin e ditës e madhe se këthimi juaj është vetëm të Allahu, a i ka fuqi për shdo send. Ja, ata më bështjedojnë në gjoksat e tyre që ta fshehin nga i, po ta dini se edhe kur mbulon me të petkat e tyre, a i e di se që fshehin dhe që ka shfaqin. Ska dyshim se a i e di shumë mirë që ka mbajnë zemrat qëdhimet e tyre.